Në omtari me parshkimin e motit për ditën e sotme do të ketë një mot me vranësira të shpëndara dhe me intervale më të gjata me diell. Temperatura do të shënojë rritje në të dyja vlerat ekstreme, është një temperaturë shumë e mirë. Ja, sot ishte një temperaturë pothuajse pranverore, apo edhe në raport me disa. Minimalja po, nuk është shumë e lartë. Jo, në raport me disa ditët e kaluara, domethënë e kemi pas 0 deri në 1 gradë, sot e kemi këtë që e përmend deri në 3-4 gradë Celsius. Po si të shoftë kemi Florën tash që i ka detajet, edhe na tregon edhe për temperaturën minimale edhe atë maksimale në për qendrat e Kosovës. Florë, mirëmëngjesi. Përshëndetje Flora. Mirëmëngjesi Delfina, mirëmëngjesi Agron dhe për të gjithë teleshikuesit. Ashtu si që thate dhe ju, sot është para partë e jetë motë me vranësira të shpërndara dhe me intervale më të gjata me diell. Për derisa temperatura minimale për ditën e sot me shënon 2 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrinë 17 gradë Celsius. Si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, në Prishtinë temperatura minimale për ditën e sot me shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrinë 16 gradë Celsius. Në Pej, po ashtu temperatura minimale për ditën e sotme shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 16 gradë Celsius. Në Prizren dhe Gjakov, temperatura minimale për ditën e sotme shënon 4 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 17 gradë Celsius. Në Istok, temperatura minimale për ditën e sotme shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 16 gradë Celsius. Në Junik, temperatura minimale shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 15 gradë Celsius. Në Dragaj, temperatura minimale për ditën e sotme shënon 2 gradë Celsius, ndërsa maksimalja gjatë ditës do të arrijë 14 gradë Celsius. Në Ferizaj dhe Gjilan, temperatura minimale shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 15 gradë Celsius. Temperaturë të njëjtë do të kemi edhe në Kamenicë, ku minimalja shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 15 gradë Celsius. Në Besion, temperatura minimale shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 16 gradë Celsius. Në Mitrovic, po ashtu kemi temperatura të njëjta, ku minimalja shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 16 gradë Celsius. Dhe në Malishev, temperatura minimale për ditën e sotme shënon 4 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 16 gradë Celsius. Ky është edhe parashikimi i motit për ditën e sotme. Flora nuk e po ata shumë fështirë me mja qëllu se ku je. Dhe në shumë i njohur. I ke shku në habitat. Ke shku të mahala ime. Edhe po mën mirë, Flora, që po shkonë dhe po lëviz në përlaqet ndryshme atë Prishtinë, sa? Kjo rruga B e C, lidhja mes rrugës B dhe C. Së shpejtë do të lidhët edhe atje posh me rrugën A. Me rrugën A, po. Edhe pjesa e veternikut pasaj nuk e di se ku do të realizohet, por që... Jo, është plan, është nda bugjeti dhe kam e unis shumë shpejtë. Edhe shumë mirë bëhet nëse në shumë shumë shumë. Edhe shlirohet pak qyteti, të thonë, është kjo unaza që e shkarkon qytetin. Po, Flor, jemi edhe të nxarit, ha? Po. Po, nxarit, që janë planifikuar, ti keve që ku disa prejtëri që janë kryesorët. Kuvendi Republikës së Kosovës mban seancë të re plenare. E zhvillohet në Opullit, Naim Qelaj viziton qytetarët e Leposaviqit për të diskutuar për çështjet e shpërndësimit. Ngjarja zhvillohet në ora 10. Po ashtu, avokati i popullit Naim Qelaj viziton banorët e komunës së Klinës. Qëllimi i vizitës ka të bëjë me kundërshtimet e qytetarëve për ndërtimin e fabrikës së çimentos në Klinë. Ngjarja zhvillohet në orën 14 tek objekti komunal në Klinë. Diakonia Kosova organizon një prezantim ligjërat nga Lutz Besser, ekspert i traumaterapis nga Gjermania me temën Trauma dhe dhuna, mënyrat e shërimit. Merë pjesë dhe Joen Rode, ambasador i Gjermanis në Kosovë. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Misioni OSBE-s në Kosovë së bashku me zyrën e përfaqësuesit special të OSBE-s për luftimin e trafikimit me njerëz dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme, do të organizojnë një konferencë mbi rolin e prokurimit publik në parandalimin e trafikimit me njerëz për shfrytëzim në punë në zinxhirët e furnizimit. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Mbahet manifestimi qendror për shënimin e 10 vjetorit të themelimit të Universitetit Publik Kadri Zeka, me që rast do të
Ndohet diploma student i daluar, si dhe me njoje për personelin i daluar akademik dhe administrativ. Ngjarja zhvillohet në orën 11. Dhe një ngjarje tjetër për ditën e sotme, shoqata e nefrologëve të Kosovës dhe Shqipërisë në bashkëpunim me klinikën e nefrologjisë në ÇKUK organizojnë ditën botërore të veshkës. Ngjarja zhvillohet në orën 13. Këto ishin edhe disa prej ngjarjeve kryesore që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme. Faleminderit shumë, Flora, për këto informacione. Që dhatë për ne dhe për shikuesit, do takohemi pas pak, apo pas orës 8. Patjetër. Takohemi me një intervistë tjetër. Edhe flasim për ngjarjen që përmendet, që ishte ngjarja fundit nga shoqata e nefrologëve të Kosovës, se ti do të jesh në klinikën e nefrologjisë për me pa që shëtë thamë edhe majrë, që shënë kushtet të cilat janë shërbimet që ofronë, për hemodializën, ma saksisht po.